Ora në hyrje të qytetit të Klosit, pjesë e rrugës nacionale Burrel Peshkopi, vijon të jetë problematike për lëvizjen e këmbësore dhe mbi to. Në këtë urë me fillimin e vitit të ri shkollor, do të duhet të kalojnë në të njëjtën hapësirë me makinat, që i ndran zonës të shkollës nënveçare Tahir Hoxha dhe të gjimnazit Shaban Çollaku në Klos. Mungesa e kursisë së këmbësorëve ka vënë në rrezik jetën e fëmijëve, të cilët shpeshherë përballen me befasi ku me rehabilitimin e rrugës makinat lëvizin me shpejtësi të lartë. Prindër e fëmijë kanë kërkuar vazhdimisht ndërhyrje për zgjidhjen e këtij problemi, por deri tani nuk është bërë asgjë. Shumë ngushtë, kena frikë të kalojmë dhe ka vinë makinat me shpejtësi. Ndërsa për ngushtësinë e urës, kur vinë makinat aty, vinë dhe shpejt dhe pa kaluar. Është shumë ngushtë. Dhe aty ka rrezik që mund të shëndet sepse është shumë ngushtë, kur kalojnë tralat mund të prekin aty. Sa përket kjo ura, është shumë e ngushtë si për masa, është shumë për masa shumë vogla dhe tu kalojnë fëmijë në shkollë, tu kalojnë kamionat, tu kalojnë çdo shumë i herë. Tu nuk e përballon kjo si ki lëvizje, kjo punë si është gjithë kjo ngarkesë e madhe, nuk e përballon kjo hyrje këtu. Si amortizuar është shumë, i kanë bërë reparime gjëse, është ashtu bërë ajo, por kjo është tarë më të nëzume, kjo ka hikë kohë e kësaj. Ka hikë patë përmëtu, për këta i shumë një lusë të sipër, sa me e me lu, dhjo se kemi pëtëre. Edhe kështu janë shumë lekta poplit tonë, kështu shkenë fondet të poplit. Për përmëtu kriministri Shqipëris, dhe da bëjmë tre urën, dhe da zgjere, dhe da bëjmë matë madhe, matë bukur, e kështu arriti se su bë asin gjë. Të vetëm zhgënjime ka asin gjë të vërtetës ka. Vej kanë shumë një si përfalit vogël, një 10 centimshën, e dhjo se o bëha mirë. On shumë problem kjo ura këtu mrapa. Për arsye se është tepër amortizuar. To se moj men unë, këtë urë një shtoj moj men. Ska as koma, as gjon, kjo problem edhe për nëzonsit e shkodhëve. Le që vinë makinat prej Dibre, prej Kazvinë aty, e prej Martanesit, i tu ka lërë, që tu është qendra kryesore, ku ka lërë makinat. Makinat e tonajit lartë, që bëjnë krumë, ura është komplet amortizume, pra nda e kërkëjmë që të merë masa për këtë punë. Me 47 orë fillojnë shkollat, nëzonset e shkollëve që të pagalu aty së tonë shkojnë e ke shkolla. Por kjo nuk është problemi vetëm me që ka kjo urë, për shkak të kohës së gjatë që është ndërtuar, ura në fjalë është amortizuar dhe ka nevoj për rekonstruksion të plot apo ndërtimin e një ure të re. Dëmtimet që kanë pësuar këmbët e saj nga gërryerja e përrojt kanë shtuar pasigurinë e të, po ashtu, ajo ka disa plasaritje që e bëjnë akoma edhe më të rrezikshme, sidomos kur mbi të kalojnë mjetet e tonazhit të rënd të ngarkuar me krom. Për këtë urë, Bashkia Klos hartoi një projekt të duke bazuar edhe në planin rregullues të qytetit. Projekti në fjalë mori premtimin e vetë kryeministit Edi Rama i ndodhur në nëntor të vitit 2017 në qytetin e Klosit. Por edhe pse kanë kaluar afro 3 vite, projekti depozituar pranë Ministrisë së Linjës ende nuk ka gjetur financim.